Mediat amerikane ka pasur disa artikuj, sidomos ditën e sotme, ku kanë vënë theksin lidhur me, po themi, marrëdhënien që ka Donald Trump me Edi Ramën dhe pse Donald Trump po toleron Edi Ramën. Paktën një nga mediat më të rëndësishme të Shteteve Bashkuara të Amerikës këtë theksonte. Zoti Merkoçi, si e keni parë këtë shkrim të medias amerikane lidhur me marrëdhënien e Trump me zotin Rama? Mos gabojmë, para 2 ditësh kemi diskutuar, ju kam thënë që Rama e ka shumë keq situatën, pasi është marrë një vendim nga vetë Donald Trump për sa i përket Ballkanit dhe vetë Ramës. Dhe Shqipërisë, domethënë. Kur flasim për Shqipërinë, kuptohet që është Rama. Ajo që është dhe që media amerikane apo Kongresi Amerikan, domethënë disa kongrese amerikane, kongresmen amerikanë e kanë të pakuptueshme, domethënë, ashtu si ndoshta edhe ne, të pakuptueshme që nga një anë është hap luftë drogës, korrupsionit, krimit të organizuar dhe vetë Sorosit. Dhe nga ana tjetër Rama po mbizotëron dhe po bën këtë lloj qasje apo edhe deri në tallje të presidentit të Amerikës dhe me vetë Amerikën. Mos harroni, reagimi i shkrimit vjen pas 2-3 ditësh që Rama bëri atë skandalin tjetër, domethënë, duke deklaruar dhe thënë që Amerika i zgjedh çështjet me bomba. Kështu që pas këtij Trumpi bëri atë ka kërkuar, domethënë, një luftë të ashpër kundër Ballkanit edhe Shqipërisë si vendi që është çerdhe e Sorosit. Në këtë çerdhe patjetër që komandon Rama dhe patjetër që është ky komandanti i cili ka marrë për detyrë, unë u kam thënë me kohë që në qoftë nga Gabala, qoftë nga Sorosi apo nga Manoseria, ky ka marrë një detyrë për të ndenjur me çdo kusht në krye të Shqipërisë. Dhe e gjitha ndodh pikërisht sepse ka një luftë të ashpër edhe ndaj vendeve të Bashkimit Evropian. Kemi diskutuar gjithmonë që vendet e Bashkimit Evropian janë ato vendet të cilat po e mbajnë, po e ndihmojnë Ramën në për pozicionet e tyre ku kanë me deklaratat e tyre, me mbështetjet që i dhanë, qoftë edhe kur u ndodhi çështja Balluku, ata erdhën të gjithë këtu dhe duke lavdruar Shqipërinë, qoftë edhe ato negociatat që u hapën, se edhe negociatat në Shqipëri u morën sikur u bë një hap i madh, u bë një gjë e madhe, po përsa i përket politikës amerikane, e cila tashmë i sheh gjërat më lupë në Shqipëri, nuk është më ai interesi i Amerikës siç ishte me NATO-n kur i futi Shqipërinë në NATO, se ishte interesi i saj për ta futur në Shqipërinë në NATO, se ne nuk e meritonim, se ne s'kishim as ushtri, as politika, as ekonomi, asgjë. Por tashmë për sa i përket kësaj, unë thash që përveç dosjes së McGonigalit kemi edhe dosjen e Sinaloas në Amerikë. Dhe duke qenë gjithë kjo konglomerat, domethënë, i të gjithë zhurmnajave, i gjithë ndodhive që ndodhin në Shqipëri, patjetër që tashmë edhe kongresmenët amerikanë apo senatorët e tyre janë të shqetësuar për sa i përket politikës Trumpit. Mos harrojmë, sepse nga një anë po flitet për Venezuelën, domethënë, si vend i rrezikshëm për drogën e më the thash, dhe nga ana tjetër çerdhja e Sorosit, e cila është edhe çerdhe e drogës, e korrupsionit, e krimit të organizuar, që ndodhet në Shqipëri me një kryeministër i cili gjen forcën të tallet qoftë me Amerikën apo qoftë edhe me presidentin Trump, nuk goditet, nuk merret. Sepse nuk është problemi se Amerika po ndërhyn në punët e brendshme të Shqipërisë, por Amerika ka në dorë si dosjen McGonigal, ashtu dhe dosjen Sinaloa. Jo pa qëllim e nxorrën mikun e tij, e nxorrën non grata dhe jo pa qëllim u botua dhe fotoja e tij në zyrë bashkë me Ramën, në zyrën e Ramës. Kështu që tashmë duhet të presim goditjet që do të japi vetë politika amerikane. Unë u kam thënë që goditjet e para kanë qenë shumë të fuqishme. Sepse kanë bërë abandonimin total të Ramës karshi politikës apo diplomacisë amerikane, nuk kam asnjë lloj takimi. Tashmë pritet bëhet edhe ajo goditje ligjore tashmë. Dhe unë pres që dosjet janë SPAK, FBI-a ndodhet në SPAK dhe çështja Balluku, e cila u mor dhe u trajtua në atë formë, nuk u arrestua, po thjesht u la me një pezullim, a, apo e heqje pasaporte, thjesht vetëm kaq. Unë pata thënë që është politika amerikane po ndjek një strategji tjetër, duket për ta çmontuar Ramën, për ta zhveshur, për ta bërë një kryeministër të pafuqishëm karshi krimit të organizuar, drogës, a, dhe për të parë atë ndërhyrjen brutale që ky do bënte, edhe ata do ta kenë parashikuar, domethënë, që ky do të ndërhyjë brutalisht edhe në drejtësi. Kështu që ajo që kam thënë, që Rama do ndërhyjë në të gjithë institucionet shtetërore, tashmë vetëm tek SPAK-u nuk mundet të ketë ndikim, sepse aty jo vetëm FBI-a, po është edhe DEA amerikane. Shohim tash se si do ecin gjërat. Unë nuk kam deklaruar që deri në fund të vitit do ketë një boom të madh në Shqipëri. Uroj që të dalin. Zoti Merkoçi, kur thoni do ketë një gjë të madhe deri në fund vitit, çfarë keni parasysh me këtë? Pra, çfarë mund ndodhë që të jetë aq e madhe sa të konsiderohet? Aq e madhe që do të tronditet politika shqiptare. Kjo është ajo e madhja. Dhe aq e madhe kur unë kam deklaruar, ndoshta është marrë si retorik, ndoshta është marrë nuk di se si, po unë kam thënë që Rama të zgjedhë dhe ku do ta bëj burgun, do e bëj në Shqipëri apo në Amerikë. Unë jam i bindur dhe kam qenë i bindur, besoj, dhe kam qenë në këtë lloj linje gjatë gjithë kohës, thash që politika amerikane nuk mundet, apo vetë presidenti i Amerikës nuk mundet që të financojnë, të hedhin para, të financojnë për një vend dhe në fund fare të dalin të dështuar. Unë nuk e pranoj këtë. Dhe nuk besoj se ata do ta pranojnë këtë. Mi po bë një kohë shumë e gjatë, të cilët ata po e sulmojnë. Mos harroni se gjithë dosjet, unë kam thënë, dosjet kanë qenë të përgatitura në Amerikë. Këtu janë thjesht plotësime, disa plotësime, disa gjëra, domethënë, themi elementare, por nuk janë as denoncimet e X-it, as të Y-it. Dosjet kanë ardhur dhe kanë kohë që ato përgatiten prej andej. Ju e dini shumë mirë që të vi dy herë zëvendës sekretari i shtetit, të vi në Shqipëri brenda 10 ditëve dhe pas ardhjes së dytë të tij, besoj se ju e vutë re që u ndalua Balluku. Pikërisht sepse kur preket interesat e Amerikës, aty ku Amerika preket, ata nuk të tolerojnë, nuk të falin. Dhe Rama është një person i cili ka prek interesat e Amerikës, ka prek edhe sigurinë kombëtare të Amerikës. E ka prekur në të gjitha drejtimet. Nëse do kujtojnë në disa intervista, qoftë edhe pas zgjedhjeve, kam thënë që inceneratori nuk është absolutisht asgjë për sa i përket dosjeve të tjera, të cilat janë shumë më shumë të mëdha se si ai incenerator, duket pik lule. Do shihni se ka prekur interesin sepse është porti i Durrësit. Unë kam thënë, porti i Durrësit do haj kokët, do ju haj kokët këtyre. Sepse është porti më i vjetër, më historiku, me një dalje fantastike në det, ë, strategjik, ashtu siç është edhe Karaburuni apo Sazani, ë, ashtu siç është edhe tek Porto, tek Kalaja Ali Pashës, ë? Do të thënë, janë pika strategjike. Shqipërinë e ka beku Zoti që ka vënë në një pikë strategjike. Mirë po të prishësh këto pika strategjike dhe të mendosh vetëm për të ngritur kulla, ë, për të ngritur turizëm në të njëjtën kohë kur po shihet fare thjesht se lufta është brenda Europës, ë, apo në vendet e tjera, dhe ti të mendosh vetëm për të shkatërruar vendin, ë, dhe mos harrojmë ajo tjetra pastaj që unë kam thënë, që porti i Durrësit është cilësuar jo më nga ne, po nga vetë Europa është cilësuar si porti i cili po thyen embargon e naftës të Rusisë, i cili vjen këtu, domethënë, dhe pastaj shpërndahet në vendet e tjera. Kështu që Shqipëria na ka falë Zoti që është pikë strategjike, po na ka jemi të mallkuar me këta njerëz që drejtojnë këtë vend që po e shesin kaq. Por që do ketë të goditje, unë ja u kam thënë, sepse vitin tjetër është edhe ajo pjesa tjetër, në logjikë është edhe pjesa tjetër që vitin tjetër ai Trumpi vetë nuk është më i mundur për vetëm arsye sepse fillon, biles mund të them edhe ka filluar lufta për Kongres Amerikan, kështu që do jenë gjithë bateritë do jenë në zgjedhje. Kështu që besoj se deri në fund vitit do ta zgjidhim këtë histori. Do të shohim se ky po bën çdo lloj mënyre, çdo lloj gjëje. Megjithatë, të shohim se si do ecën. Po unë besoj se nuk do të ketë jetën politike flas, gjithmonë jetën e gjatë më tepër se sa në fund vitit. Zoti Merkoçi, ju keni folur për Lea Ypin, e cila ju mendoni që do jetë zëvendësuese e kryeministrit Rama. Ku e bazoni këtë dhe a ka sinjale që mund të shkohet drejt këtij zëvendësimi? Që Lea Ypi do ishte zëvendës kryeministra e Shqipërisë, të nuk e diskutoj në mandatin e katërt të Ramës, pasi Belinda Balluku ai nuk e kishte në program për ta marrë si zëvendës kryeministre, por forcat tjera e detyrun që të bënte këtë lloj vendimi. Sinjale kam pasi dhe e botova sot madje, kur Universiteti i Durrësit, Aleksandr Moisiu, me rastin e 20 vjetorit të tij, ka bërë një tender sepse do bëj një organizim dhe do të bëj Lea Ypi do ta bëj honoris causa. Domethënë, është anormale, e pabesueshme, një njeri që në Shqipëri nuk e njeh njeri, nuk di askush asgjë në Shqipëri, sepse ajo jeton prej vitesh në Angli, një njeri që i përket normal laboristëve atje, është me Sorosin, është mirë financuar nga Sorosi, atë që kam thënë që opozita nuk e ka ngritur kur zërin për këtë, megjithëse kjo përfaqëson Shqipërinë nëpër vende apo konferenca të ndryshme, nuk di se me çfarë mandatin, por përveç mandatit të këtij njeriu që ka ndërtuar mafia në shtet me asnjë mandat tjetër. Dhe çuditërisht tashmë na del edhe që, domethënë, Universiteti i Durrësit jep ka e bë ka honoris causa Lea Ypin, domethënë një njeri thash që nuk e njeh askush, por këto janë sinjale të cilat ky po mundohet tashmë të rikuperoj, sepse ai e di shumë mirë që Belinda Balluku mos sot nesër do largohet nga ai post. Dhe të gjitha bëhen pikërisht për këtë. Ai ka këtë lloj skeme. Skema e Sorosit në Shqipëri, unë kam thënë që për 35 vjet në Shqipëri komandon vetëm Sorosi dhe në Shqipëri është bërë vetëm politika e Sorosit. Prandaj edhe Amerika dhe vetë Trumpi është në luftë hapur me Sorosin. Për sa kohë e ka deklaruar organizatë kriminale, patjetër që do të jetë në luftë me të dhe janë tepër të shqetësuar për Sorosin që ndodhet në Shqipëri. E kupton, dhe ky vazhdon me këtë lloj sinjalesh, e kupton, duke marrë njerëzit e Sorosit, e qoftë edhe ministrja e shëndetësisë, është po e bia e personit të cilit ka qenë e para që ka drejtu fondacionin Soros në Shqipëri. Dhe ky me merr dhe e bën ministre, ju e keni parë, nuk di as të artikuloj fjalë, as të bëj fjalë. Jo se ai parlament është me persona të ndritur, ha, sepse aty absolutisht askush nuk di të artikuloj fjalë, po ti vesh janë të gjithë një fjali nuk e thonë sakllam. Sepse është ajo pjesa që kam thënë që brezi 30 vjeçar është ai që ka shkatërruar Shqipërinë dhe brezi 30 vjeçar është ai që do ta shkatërrojë prapë Shqipërinë. Dhe rastet janë konkrete në Shqipëri, por tashmë po shohim që ky po afron njerëzit më të besuar të Sorosit për t'i pasur dhe për të mbajtur atë pushtetin. Themi për të mbajtur atë premtimin. Mos harrojmë se Lea Ypi është piketuar kohë më parë kur ky refuzoi gjoja për refugjatët, refuzoi marrjen e refugjatëve kryeminist të Anglisë, dhe këtu ishte ajo loja që ky do caktonte Lea Ypin dhe Lea do ishte si ministre e jashtme dhe ajo pastaj do bënte bisedimet dhe asaj do i quhesh si një fitore, si sa ardhja asaj, domethënë, në krye të qeverisë do bënte të mundur. Se këto punojnë me program afatgjatë, domethënë Sorosi është me program afatgjatë dhe pikërisht gjithë zbatimet e Sorosit do t'i bëjë Lea Ypi. Kjo është e gjitha. Nuk do e arrit dot qëllimin, jeni të bindur për këtë. Unë kam bindje totale që nuk do e arrit këtë qëllimin, pavarësisht nga lodra që po bën. Zoti Merkoçi, çfarë do ndodhë me Belinda Ballukun? A do vendos Gjykata Kushtetuese pezullimin përfundimisht të saj? Unë e kam thënë, Gjykata Kushtetuese nuk ka ndash ta vendosi, ndash mos ta vendosi, ai është qysh kur e shtyu për 4 ditët e pushimit që e shtyu, duk që do bëhesh një lojë dhe unë të thash që kjo 4 ditë shtyrje e gjykatës është vetëm për një marrëveshje, ashtu siç ndodhi. Por çado që të madhe Gjykata Kushtetuese, ka një ligj 90 56 e 2022 të Kuvendit, ku për tek deputetit, pra te mandati i deputetit është tu neni 11.1, ku thot nëse një ministër, zëvendës ministër apo kushdo qoftë, do të thënë, nëse i ngrihet një akuzë bazë kodit procedurës penale, ngrihet një akuzë, në atë moment ai person shkarkohet, pezullohet, merret masa e pezullimit, e kupto, dhe pikërisht se është deputete. Pikërisht për këtë punë e kam vënë vetë. Por më vjen çudi sepse të gjithë nuk flasin, flasin për Venecia, flasin a do maj ky apo nuk do mbaj qëndrim Gjykata Kushtetuese. Pavarësisht, unë do e kam quajtur edhe rastin ekstrem nëse gjykata lu mendsh edhe pshtyn surratin e vet. Atëherë është plani B i SPAK-ut apo i FBI-s apo i politikës amerikane dhe Belinda Ballukut pastaj do t'i merret një masë tjetër sigurie, do kalojë në masë tjetër sigurie. Por për sa kohë Belinda Balluku, pavarësisht se Rama e dërgoi në gjykatë kushtetuese dhe ditën që gjykata kushtetuese caktoi datën 12, Belinda Balluku po atë ditë dorëzoi kërkesën për në apel për të kundërshtuar vendimin e GJKKO-s. Kështu që nga do që të sorollatet, atë ky po e shtyn këtë lloj loje pikërisht për atë që kam deklaruar që Rama, domethënë Rama vetë nuk është i zoti ta heqi Belindën, ai është i detyruar vetëm mbi bazën e një vendimi gjykate, pra të ketë justifikim një vendim gjykate për të shkarkuar Belinda Ballukun. Dhe kjo është loja që unë e kam deklaruar që ditën e parë dhe kjo lojë po vazhdon akoma. Dhe unë prapë them, ai kërkon vetëm një vendim gjykate për ta shkarkuar, se vetë ai më shpejt shkarko vetë veten se sa Belinda Ballukun. Nëse do ta shkarkonte Belinda Ballukun, atëherë unë kam thënë që do plasi lufta rrugës, kaq. Zoti Merkoçi, si e ke parë këtë përplasjen e foltoreve në Partinë Demokratike, ku nga njëra anë është Salianji, nga ana tjetër është Berisha? Tash të themi që nga një anë është Salianji, nga një anë është Berisha, do ta quaj luftë dy personave. Duke mos dashur ta kanalizoj vetëm tek emrat e personave, them që është një lëvizje pa lëvizje. Ashtu që kam thënë që fillim, lëvizje pa lëvizje, për një arsye të thjeshtë, sepse u pa për shembull edhe në Durrës, në atë të Durrësit u pa që nuk dha ndonjë sinjal, nuk dha ndonjë alternativë, nuk u hodh absolutisht asnjë alternativë, nuk pati një kaos. Dhe një lëvizje që nisën pa kaos, pa alternativë, pa gjë, ngelet një lëvizje boshe. Ashtu e quaj unë, një lëvizje boshe. Nuk e di se çfarë do t'i japi në ditët në vijim, por është ajo shpreha fillimi mbar gjysma punës. Tash kur nuk ke një alternativë, kur nuk ke një kauzë, kur shkon tek, domethënë, antarësia jote shkon edhe nuk ndjell asgjë, nuk e di, domethënë, të merresh një orë vetëm të shash Ramën në atë takim, për shembull, më duk pak absurde. Nuk janë këtu për të sharë Ramën. Ramën e din, e kanë kritiku, e bëjnë, gjithë e kanë bërë, situata dihet, vjedhja dihet, e kupton, çdo gjë këtu pritet veproj drejtësia për sa i përket Ramës. Dhe kjo nuk ta ka ndarë partinë kjo, se a ka vjedhë Rama apo s'ka vjedhë Rama. Këtu partia është Është ndarë apo është coptuar pikërisht për shumë faktorë dhe aktorë të tjerë. Nëse do të bësh analizë dhe do të bësh një lëvizje, për mua ajo që kam thënë gjithmonë është që duhet patjetër, domethënë, të ngresh një kauzë, të japësh alternativë, të japësh edhe rrugën e zgjidhjes. Unë nuk e di për shembull se këta japin një rrugë zgjidhje. Nuk kam deri tani nuk kam pa që të kenë një rrugë zgjidhje, të japin një rrugë zgjidhje apo të godasin ashtu siç është për të goditur. Deklarojnë statutin, por pa ju referuar pikave, pa ju referuar gjë, se po këta kanë qenë këtu brenda, po këta janë këta, po këta bëjnë lëvizje, pastaj shuhet lëvizja. Për shembull, bëri përshtypje, aty u thrit emri atij Kalas, e kupton, dhe ai nuk del me fol në foltore, nuk e di pse, duke qenë prezent në sallë. Nuk e di, domethënë, se si është e mundme që, domethënë, një njeri që vjen për këtë punë dhe ty të jepet emri në sallë dhe ti pastaj për dal dhe të folur dhe ti pastaj nuk del duke qenë prezent aty, pa ata njerëz të shohin që je aty, si është e mundur? Nuk u dha asnjë lloj justifikimi që pse nuk doli. Domethënë, këtu e shoh tek vendosmëria. A kanë vendosmëri këta njerëz? Kanë rrugëtim të gjatë? Apo e kanë kështu, bëm një tallava edhe në fund fare e mbyllim edhe kaq gjë? Do ketë, domethënë, atë pjesën e cila gjithmonë ka një justifikim, gjithmonë do gjetë një grepç, domethënë, për të justifikuar mos veprimin e veprimit që duhet bësh. Dhe kështu do të ndodhi. Por unë kisha shumë shpresë do ketë një lëvizje në PD, por ajo lëvizje që duhet të ketë, duhet të jetë lëvizje fraksioniste, nuk duhet të jetë lëvizje kot, domethënë, hajde ti të takojmë antarësinë. Antarësinë takohet sa herë dush, bëhet sa herë dush, nuk ke pse trumpeton një gjë të tillë kur nuk bën asnjë lloj veprimi të tillë. Se unë morën si njerëzit që janë më të votuar, unë kam thënë njerëzit më të votuar, njerëzit më le këto dhe këto janë pralla në PD pastaj, nuk e ha njeri këto njerëzit më të votuar. Nuk ka njerëz të votuar atje. Atje gjithmonë ka komandu, atje gjithmonë ka komandu Berisha, komandon Berisha, ka një gjë. Qose janë zot, dalin, ti dalin Berishës përballë, ta thonë cop, dalin edhe të matin forcët pastaj. Qose e duan pastaj në këtë lloj forme. Qose duan reformim partie, nuk është kjo rruga që bëhet për reformim partie.